Do ndalime me njerë në ngjarje në rënd të ndodhur pas ditën e djeshme në qytetin e Elbasanit, një atentat me dy viktima. Do të kemë Aldo Kozare në këtë qase, në lidhje të drejt për drejt, për të marrë detajet më të fundit. Aldo, të përshëndes. Çfarë ke arritur të marrë si informacion? Në fakt, updetimi i fundit në këtë mesditë përsa i përket ekzekutimit të dy fisht, të dy shtetasve, pikërisht Ulzim Bitri, 35 vjeç, dhe Ardian Çollakut, 50 vjeç, në ditën e sotme, policia zyrtarisht, nëpërmjet burimeve që ne kemi pranë grupit hetimor, pra ABS ka pranë grupit hetimor, na ka bërë me dije se në automjetin e djegur, pra tip Volvo që është përdorur për të larguar autorët nga vendin e ngjarjes, pra makina e ekzekutimit që fillimisht u ka shërbyer autorëve për të mbajtur nën vëzhgim objektivin, që në të paktën deri në këto momente konfirmohet paraprakisht se objektivi i këtij atentati të dy fisht ka qenë shtetasi Ulzim Bitri. Kjo nga mënyra e ruajtjes, pra vëzhgimit që kanë bërë autorët, të cilët kanë mbërritur në vendin e ngjarjes në orën 18:47 minuta dhe janë larguar aty në orën 19:01 minutë, pra pasi kanë ekzekutuar 35 vjeçarin Ulzim Bitri në automjetin e djegur tip Volvo, që thash në hyrje të këtij komunikimi të drejtë për drejtë me juve, janë gjendur dy armë zjarri, njërë nga cilat ne në fakt kemi raportuar mbrëmjen e djeshme, ishte një armë tip Scorpions, ndërsa i dyti ditën e sotme, pra edhe një armë tjetër e dytë, Jul, është se një tip tjetër arme Kalashnikov, pra një armë tip Kalashnikov dhe një armë tjetër tip Scorpions, janë dy armët e sekuestruar në vendin e ngjarjes në bordin e automjetit tip Volvo, e shkumbuar në fakt si pasoj e zjarëvënjes si kanë, pra i kanë vënë flakën autorët pasi kanë kryer të ekzekutim të dy fisht. Janë të dy armët. Më thuaj pak, të lutem, sepse fakti që janë gjendur dy armët është një lloj pak kujdesie nga ana e atentatorëve, apo jo? Çfarë informacion është ke nga policia? Në gjendjen që janë, mund të ndihmojnë për identifikimin e tyre? Nga të dhënat që unë kam, nuk mund të kemi shpresë, më shprehur një burim përsa i përket të hedhjes dritë apo marrjes së gjurmëve, të cilat mund të jenë armët e përdorura. Ajo çfarë më konfirmohet zyrtarisht, Juli, janë se këto dy armë janë përdorur. Pra, ka përshtatshmëri nga këshilla paraprake se të dy armët, pra gëzojat e cilave kanë mbetur në vendin e ngjarjes, janë të dy armë të përdorura në ekzekutimin e këtyre dy shtetasve. Pra, armët zyrtarisht janë përdorur në ekzekutimin e shtetasit Ulzim Bitri, si dhe shtetasit Ardian Çollaku, 50 vjeç. Vend ngjarje, pra aty ku ndodhi gjithçka, ka patur kamera sigurie, është sekuestruar diçka, ka të dhëna të tjera qoftë edhe nga dëshmitar okular për personat që kryen atentatin, pra ka një lloj identikiti të tyre, pavarësisht se kanë qelluar nga makina. Nga këshilla paraprake e kamerave sigurisë, Jul, në fakt në atë zonë, ne kam thënë në komunikimet e mbrëmshme me kolegët tanë pas ngjarjes se në këtë zonë është një nga zonat që është e mbuluar me shumë kamera sigurie dhe gjithë segmenti rrugor deri në rreth rrotullimin e Bërdasheshit, aty ku ndan rrugët për të vijuar më pas drejt Durrësit dhe në krahun tjetër, në krahun e Tiranës, apo në autostradës Elbasan-Tiranë, janë të paktën mbi 70 kamera, pra sisteme kamerash, të cilat janë vendosur në këtë segment, përgjatë këtij segmenti nga banorët e bizneset e kësaj zone. Por nga ajo çfarë unë disponoj deri në këtë moment ku grupi hetimor është rimbledhur sërish në orët e para të mëngjesit, pasi deri në orën 03 të mëngjesit të së djeshme, i gjithë grupi ka qenë duke punuar dhe për të analizuar me kujdes të gjitha provat e grumbulluara në vendin e ngjarjes. Madje ka pasur edhe debate për sa i përket mënyrës së transportit të automjetit që kanë përdorur autorët, madje zotria që ka karotresin nuk ka pranuar që ta transportojë atë drejt komisariatit policisë së Elbasanit, me arsye se ka qenë ndjerë i kërcënuar dhe kishte fëmijë për të rritur, dhe në fakt kjo i ka shërbyer policisë që automjetin tip Volvo që kanë përdorur autorët të transportohet drejt komisariatit apo drejtorisë vendore të policisë së Elbasanit, ku unë kryej të raportin të drejtë për drejtë me ju. Në orën e para të mëngjesit, rreth orës 04 të mëngjesit, automjeti është transportuar me karrotresin
e një personi tjetër drejt policisë së Elbasanit. Për sa i përket kyrjes së kamerave para kamerave sigurisë, pra kyrjes paraprake që kanë bërë zyrtarët e policisë së Elbasanit dhe grupit hetimor, por dhe ato të mbritur nga Tirana, zoti Tonin Vocaj dhe Erben Dashi, rrethorëve të parë të mëngjesit janë larguar nga Elbasani rreth orës 03:50 minuta. Më është bërë me dije se është krijuar një identikit, pra një karakteristik për sa i përket dy autorëve që shihen qartë, teksa dalin nga automjeti tip Volvo në orën 19:00, rreth orës 19:00 e pak sekonda, e më pas të dy të armatosur nisin të qëllojnë ndaj shtetasit Lulzim Bitri, i cili në momentin që ka dalë nga bari, sepse ka qenë ulur në lokal, ka shkuar në tualet. Në më pas, automjeti ka qenë diku mbrapa ambientit ku ndodhi vrasja, dhe në përpjekje për të pritur, pra për të kryer tek ekzekutim, këto persona janë larguar, kanë kryer dhe një rrethotullim tjetër për shkak se një tjetër automjet që ndronte pas tyre, nuk ka lidhje me ngjarjen këtu automjet, i ka bërë shenjë drita për të hapur rrugën, sepse rruga është e ngushtë midis godinës ku është bari dhe godinës së një banese e cila ndodhet në fakt ngjitur pothuajse me vendin ku është kryer ky ekzekutim, e më pas autorët janë larguar për të kryer një rreth rrotullim në hyrjen kryesore që jetë Elbasanit, ku ndahet rruga për Lunazën për të vijuar në segmentin nacional Elbasan Librasht, e më pas janë kthyer në vendin e ngjarjes, aty nis pikërisht të zhvillohet kjo ngjarje tepër e rëndë ku po dalin nga Volvo e më pas qollojnë në drejtim të Lulzim Bitrit fillimisht e më pas në drejtim të Armando Çollakut. 20-21 gozhoja janë gjendur në vendin e ngjarjes. Juli e qartë, Aldo, të falenderoj. Faleminderit atëherë edhe për këtë raportim. Ishte Aldo Kozarja në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga drejtoria e policisë së Elbasanit, aty ku puna ka vijuar në fakt që prej mbrëmjes së djeshme për identifikimin dhe më pas edhe për kapjen e autorëve të vrasjes së dy fish. Ndërkohë, Artan Hoxha, mos bashkuar në studio. Hoxha, përshëndetje. Përshëndetje, Lulu. Mirë se erdha. Tani sim ka patur një seri ngjarjesh në fakt dita e djeshme. Tani sim me ngjarjen e rënd të Elbasanit. Elbasani gjithmonë ose më saktë edhe këtë herë, se nuk dua ta them gjithmonë, merr protagonizëm për ngjarje të rënda, pra për vrasje të shumë fishta. Cilët janë personazhet? Në fakt, Elbasani kishte, po thënë, një rekord të radhë. Kur flasë rekord, flasë rekord pozitiv. Në kuptimin që po shkonin 5 muaj nga momenti ku shëndodhë ngjarja e fundit. Pra, atentati i fundit në Elbasan ka qenë në 11 maj, pra, 2 javë mbas zgjedhjeve të këtij viti, kur u ekzekutua në qytetin e Elbasanit e Veret Çaka. Mbajnë mend një atentat paka shumë i ngjashëm me këta, të ndatë mafioz, ajo i ekzekutua në pranit të bashkëshortes vetë, ishe një person që kështë ardhë nga shtetit, atë në atë orët e kishin ruajtur dhe e kishin goditur. Vrasja në makinë. Ajo në gjarë ishte një pjesë e konfliktit që vazhdonte në qytetin Elbasanit, midis dy grupeve të cilet kanë një konflikt të gjatë, në më thënë, dhe kanë patur shumë viktima në tre vitet e fundit. Pra, nga vras e Veres Çakës, në më thënë që ka qenë në qytetin Elbasanit, ishin gati 5 muaj, dhe risa ndodhi ngjarje e djeshme. U dukë në pamjet parë që Elbasan kësherën një kjetësi, do të them që Elbasani, si të mos gjatë dy vitet e fundit, ka patur një bashkëpunim mirë policia dhe prokuroria aty dhe mundu të zbuloni një seri ngjarjesh, dhe kjo është gjëja që u shëqora mbrapa pasaj me transferimin e drejtuesit policisë lokale, erdhën drejtues tjerë nga Tirana, dhe thash kur u menduaj që aty ka rënë një lloj qetësie për shkak të mënyrës se si janë zhvilluar ngjarjet e fundit, kemi patur dy grupe ose dy organizata kriminale të cilat janë goditur dhe nga rivalet e tyre edhe nga agjensi lizbatuese, duke patur persona drejtues tyre në burg aktualisht të arrestuar nga autoritetet tona, pjestar të tyre pastaj të eliminuar për shkak të konfliktit, dhe dy palët e tjera që ka i e mbjetuan këse betej dhe e fituan këtë betej pak të ndëritani, nuk them luft, po betej, dhe u dukë si kur në qytet u vendos një stabilitet dhe një balans e cila duke i e qëndrushme. Por në gjarja e djeshme, për fat keq nga ka këthyre dhe njëherë në ato ditët e... Jemi mësuar në kaq vite që gjithë ngjarjet e Elbasanit i lidhim ato dy grupet e hershme që janë kanë konfliktin me njëri tjetrin. Gabojmë këtu në këtë rast të paktën? Jo, nuk ka lidhje me atë. Nuk ka lidhje.
nuk janë më dy grupe në Elbasan. Pra, unë sapo e përmenda, thash, dy grupe dhe dy tjera, unë përmenda katër. E kuptoj, por në opinion janë ca mbi emra që kanë mbetur në vite, në vite, që përmenda për çdo ngjarje. Po i referojmë ish ministri Gjafa, i cili në një takim që pati bërë me policinë në Elbasan, u pyet dhe tha, përmendi grupin Çapja dhe grupin Çela. Nuk ka lidhje me këtë gjë, pra shtitër historik kjo që ne po flasim, pra ngjarje e djeshme. Sigurisht që viktima dhe kjo është, në fakt në vjen dhe, si themë dhe kishë ta përmend, sa herë që ndodhë vrasja, mi njëherë policia në zirë precedentës. Sotri kur i di që jam e precedent, atë e cila e zgjidhja. Se nuk i marrin vëzhgim. Cila e zgjidhja. Nuk them ti marrin vëzhgim, po minimalisht, mund të bashkëpunoj me ta. Sigurisht që duke ofruar pjesën e garancisë si të mos goditën. Elbasani sot është i vetmi i, po them, qytet, viteve të fundit që policia e prokuroria kanë bërë bashkëpunëtor të drejtësisë. Prandaj arritën të godasin dy grupe. Arritën të godasin sepse thyen antar të tyre, i kthyen në bashkëpunëtor të drejtësisë dhe këta bashkëpunëtor sot, pra aty nisi dhe KÇK-ja e famshme e kryeministrit, pra nga Elbasani, kujtoni rastin që e përmendi, aty nisi dhe OFL-ja, kujtoni rastin po ashtu në shkurt të 2020-s, sepse keni parasysh ishte një fushat si them un lavazhje apo pastrimi para zgjedhjeve, se kaq ishte qëllimi OFL-s, s'bënë gjë të madhe. Kështu që edhe në rastin konkret, nuk përbën justifikim për policinë fakti që viktimat kanë të kaluar me precedent penal apo të kaluar kriminal. Çfarë peshe kishin? Sigurisht, sepse Aldo Kozaria tha pak më parë që objektivi ka qenë Lulzim Bitri. Dhe pasaj është vrarë dhe Armando Çolaku. Unë nuk do të hyrë shumë të këpjesa e asaj që tha kolegu, edhe i cili është raporton gjdo dit nga Elbasane, dhe sigurisht i ndjek në gjarit që është atje, por, sepse jemi shumë shpejt akoma, por do të theksoj këtë në gjarit në fundi sa për të mëndat e Verës Çakës, pra që ne kemi raportuar, kemi qenë këtë bashkë, pra ka qenë në 11, mos gëpër 11 maj, të këti viti, dhe më kam dalë mrapa dhe kam dzirë një person të dyshuar si atentator apo të përfshirë në atë njarje. Dhe dini që ka ndodhë, pra në rezultat e shumë detaj. Prokuroria Elbasanit ka filluar një proces penal në bas të nejni thot 295 fraksion natë kodit penal. Zbulim i akteve ose të dhënave sekrete. Dhe është paraqitur para pak ditësh në studio të televizionit tonë për të sekuestruar pikërisht atë bisedë që ne kemi bërë bashkë mbas asaj ngjarje dhe për të sekuestruar dhe tashmë unë jam në hetim në lidhje me atë foton që kemi publikuar për atë ngjarje. Pra, praktikisht jemi në hetim për zbulim të akteve dhe dhënave sekrete. Dhe ky akti prokurorisë ka ardhur në studio të televizionit tonë dhe ka bërë edhe sekuestrimin e bisedës që kemi bërë natë ditë. Pra, nisur nga kjo gjë, prandaj unë nuk dua të shkoj të jap shumë të dhëna për Elbasanin, sepse paralelisht e kemi një hetim dhe mund të shkojmë në një hetim. Por jo, nuk është hallim pyetje, sa ishte procedim, është thjesht pyetje. E para e dyta, a janë zbuluar autorët e asaj ngjarje? Jo. Dhe taktika që përdoret në Shqipëri për t'i fshehur pamjet filmike të autorëve kur si kap, gjithë bota bën të kundërtën. Kur nuk kapen autorët, edhe në ngjarje. Dalin pamjet që ditë. Edhe në ngjarje djeshme, ka shumë pamje. Elbasani është qyteti më i mbuluar me kamera i Republikës. Edhe për pamjet e djeshme shumë shpejt kanë për dal pamjet. Tani, në çdo vend të botës policia i nxjerr kur nuk i kap dot direkt dhe thotë, këto persona me këto të dhëna, shikoni një imazh, jepet shpërblimi, kush i njeh? Apo kush ka informacion rreth tyre, të kontaktoj në filan numër, të ndihmoj hetimin dhe vit marrë shpërblimin. Sigurisht, duke ruajtur anonimati. Dhe pse bëhet publikimi? Publikimi nuk bëhet për dekonspirimin e hetimeve në Itali, Greqi, Amerikë. Po bëhet në mënyrë që këto lloj personazhesh, vrasësh me pagesë, kur shikojnë imazhin e tyre në media, dalin nga qarkullimi. Pra minimalisht, ata nuk janë ma aktiv. Në rrasë e imajit ti nuk del, dhe a i nuk kapet, a i është një vrasës potencial për njëjarën e radhës. Ata nuk bëjnë vrasje pra për se kanë emocione. Ata e kanë biznes, e kanë punë. Ata e bëjnë vrasjen kundrejt pagesës, kundrejt kontratës. Ata bëjnë një vrasje. Dhe duke publikuar imajit e tyre, bënd të mundur që ata minimalisht mos jenë më në aktivitet, edhe përse mund mos kapet.
Ndërkohë ne jemi para faktit kryer që jemi në procedim tani nga prokurori. Megjithatë, nëse ti nuk do mbyllësh gojën për Elbasan, s'mund të procedosh sërish, hoxha. Me rastin me ngjarjen e djeshme sigurisht që është ende shumë shpejt, ka disa pista hetimi, sigurisht që po më thuaj pak kush janë personazhet. Nga mënyra do ta shpjegoj. Nga mënyra se si është shkruar ngjarja, dëshmon që është ngjarje sken e përsëritur në qytetin e Elbasanit. Ka dy lloj skenash krimi në zonën e Elbasanit. Njëra skenë e krimit është kjo që ka ndodhur dhe më pas gjej makinën. Prandaj u them gjithmonë me shaka që zjarrfiksja duhet të jetë gati për të fikur zjarrin e makinës që po digjet. Dhe varianti tjetër është ndodh atentati dhe makina nuk gjendet fare. Pra makina çohet në një servis, zbërthehet dhe nuk gjejmë as makinë as armë. Në rastin konkret, ky është rasti më i keq, faktë. Në këtë moment është zgjetur dhe makina është shkrumbuar edhe armë. Atëherë, kur ata djegin makinën dhe armën, do thotë që ata nuk kanë shumë siguri të largohen në distancë të madhe nga vendi i ngjarjes sepse kanë frikë se kapet. Hoxha, mos haro një pikë këtu, ndos që mund të përdoret një lloj karremi, pra që të jetë një tjetër automjet, janë armë krejt të tjera që dikush tjetër e kryen këtë gjë për të rishur vëmendjen e policisë dhe u jep kohë atyre të largohen. Ka ndodhur dhe kjo gjë, po në rastin konkret nuk ka pse të ndodhi. Ta kuptoj pse bëhet djegje makinës. Djegje e makinës bëhet e para për të mos lënë gjurmë, zjarri fshin gjurmët në makinë. Pra gjurmët e gishtrimit, çdo gjurmë ADN-je. Djeg armët dhe po ashtu shkrumbon gjurmët që kanë ngelur aty. Pra, djegje e makinës bëhet për të fshehur gjurmët. Për të humbur gjurmët. Kur gjendet makina, nëpërmjet numrit serisë që ka makina, policia kërkon të gjejë makinën dhe të shkojë pastaj të gjejë autorët. Që zakonisht janë të vjedhura. Kështu që pra. Po, gjithsesi ato kanë një ti mund ta kërkosh diku, ku dhe të fillosh një hetim. Pra, kur ke makinën, ti ke një gjurmë nga mund ta nisësh. Sigurisht është e pamjaftueshme, por minimalisht i ke një gjurmë. Kur s'ke as makinë, aty është e vështirë. Në rastin konkret, është gjetur në makinë një pistolet dhe një automatik Thompson me silenciator. Nuk e di nëse qitja është bërë, sepse nuk kam dëgjuar nga dëshmitarë dhe dje ka patur shumë gjëra në fakt ne s'kam mundur të merrem vetëm me këtë ngjarje, pra nëse janë dëgjuar as janë dëgjuar krisma aty edhe nëse si është shoqëruar ngjarja, por fakti është që të dy viktimat kanë qenë në survim. Pra, autorët kanë qenë minimalisht 3 veta. Minimalisht 3 veta. Sigurisht që kanë përdorur minimalisht 2 automjete. Përveç automjetit që kanë ndjekur, kanë një automjet tjetër që mund të ketë larguar nga vendngjarja. Dhe viktima, Lulzim Bitri, pra 35 vjeçari, është një personazh i cili është arrestuar në Maqedoni para 3 vitesh, për një vrasje të ndodhur në Reçiç, në Maqedoni, është akuzuar për atë vrasje, është liruar, ndodhur dje në vendin e ngjarjes, nuk kolegu tha që ai është objektiv i atentatit, nuk mund të them sepse thash edhe një herë, deri në momentin që prokurori do çojë kërkesën për gjykim, mund të dalin shumë variante brenda. Mund të jetë dhe kjo që thot zoti ai kolegu Kozare. Ndërkohë vllai i Lulzim Bitrit është dyshuar që të ketë qenë i përfshirë në ngjarjen e 2016-s, të shkurtit, ajo që njihet si masakra Elbasanit, ku mbetën të vrarë tre pistar të fisit Çapja, por nuk ka dalë asgjë aty. Pra thashë një herë vllai, duket e ka Ilio Bitri, mos gaboj. Kurse personazhi tjetër që është i përfshirë në këtë histori, Ardian Çollaku apo Ardian Subashi, sepse ka të ndryshuar mbiemrin. Së pari shprehin ngushëllimin e familjes sepse babai dy fëmijëve. Dhe këto janë ngjarje kanë pasoja më të mëdha për familje, për familjarët e tyre. Sigurisht ky ka qenë i arrestuar, i dënuar në Itali për pjesëmarrje në organizatë kriminale, trafik narkotikësh, ka patur urdhër ekstradimi për të, është kapur, se dënimi në Itali ka qenë 23 vjetë, mos gaboj e 2 muaj, pra ka qenë një dënimi i rëndë, nuk ka qenë dënimi i vogël. Por, kini parasysh si shpëtojnë gjithmonë kalvarit të drejtësisë në tilla raste, është dyshuar më përpara për aktivitet kryesisht të lëndëve narkotike të heroinës nga Turqia në drejtim të Elbasanit, është një nyje shumë e rëndësishme, një degëzim i rëndësishëm i trafikut të heroinës nga Afganistani Turqia në drejtim Bashkimit Evropian. Por thashë një herë kemi të bëjmë me personazhe që
i kanë shpëtuar zinxhirit drejtësisë, ndodheshin të lirë, dje duke pirë një kafe, sigurisht që a kanë njohje me personazhin ato që pyetën më parë. Po kanë. A është kjo ngjarja, a ka lidhje kjo me zhvillimet e fundit? Është përmendur Talocela, është përmendur Nureddin Dumani. Do të pyesja, është në vazhdim e zhvillimeve të fundit apo janë çështje të vjetra, sa vetë? Është njohje e Nureddin Dumanit, është njohja e tjetrit, nuk e di. Ja, madje një nga dyshimet që ka qenë për Ardian Çollakun dhe shoqërimin e tij i fundit në polici ka qenë për rastin që unë përmenda, te Veres Çakës. Është dyshuar si njeriu që ka dhënë informacion për ardhin e tij, për lëvizjet e tij, për vrasja e 11 majit të këtij viti, për vrasja e fundit. Unë më kot them që kur ndodh një vrasje, po nuk u zbulua, them prisin vrasjen e radhës se do ta marrin vesh kush e ka bërë atë të parë. Kështu që prandaj aty ngjarë në momentin që zinxhiri nuk pritet i vrasjeve, atëherë ato vazhdojnë. Dhe sot ne ndodhemi këtë situatë. Kemi dy të vrarë në Elbasan dhe kemi një makinë të djegur, dy armët e gjetur atje dhe do të presim, nëse zinxhiri nuk pritet prapë, do të presim viktimin e radhës. Për ta mbyllur këtë pjesë dhe ndërkohë bëni Simon Shkrelin gati nga Shkodra për ngjarjen tjetër. Për ta mbyllur këtë pjesë, Hoxha, më thuaj të lutem, këta dy personazhe aktualisht besohet, dy viktimat pra, besohet se kanë qenë pjesë e një grupi të strukturuar në Elbasan, një nga katër grupet që fole? Këta kanë patur njohje për shkak sepse qyteti Elbasanit nuk është në qytet me 2 milion banor, por kanë patur njohje dhe sepse edhe vetë si të mund, tendencat në qytetin Elbasanit kanë lëvizur. Shumë njerëz në fillim kanë qenë bashkë dhe pastaj janë ndarë. Pra ne nuk e përcakton dot me thik. Nëse këta në këtë moment ishin me njërën palë, apo për shumë, dyshohet që ky ka pas njohje për Çollakun, për shumë që ka pas njohje me Talocelën. Po Talocelën e njohje shumë njërës në Elbasan. Tani, kjo shkon të pjesa që nëse me që ka njohje me Talocelën, a mund këtë gjisht Nureddin Dumani dhe gëvrasje? Por në fakt Nureddin Dumani kanë qenë vetë mik me Talocelën. Dhe pa them që nuk kuptohen kaq thjesht. Nuk është ka që e thjesht një zbulosh njërë, sepse ati e lëvizim shumë shpejt konjunkturat. Sot, dy njërës i kështë bashkë, mbas një muaj ato mund t'jen kundështarë me njëri tjetërin. Kështu që parë në këtë prizim, prandaj bëhet e vështirë edhe zbulimi një ngjarjes aty. Sepse janë qëlluar dy persona dhe ende nuk mund të thosh me saksit nëse objektivi ishte Bitri dhe a mund t'jen ata të Tetovës për të marrë hak për vrasin e para tre viteve. Objektivi është Çollaku dhe me që është Çollaku, a mund këtë lidhje me ngjarjen e majt, a mund këtë lidhje me ngjarjet e më pashme të grupeve në Elbasan, pra jemi ende shumë shpejt për të thënë me saksi që kjo ngjarje është fikshu dhe ky është degëzimi ku duhet të ecin agjencitë e zbatimit ligjit për gjetur autorët. Por e kaluara e tyre duhet ta ndihmoj hetimin që të ketë një portret të saktë të viktimave dhe duhet të ndihmoj ata për të shkuar se kush ishte interesuar për të eliminuar në këto momente. Pra kush ka qenë më tepër interesuar që të godiste Ardian Çollakun edhe Lulzim Bitrin. Pra kush ka qenë? Zakonisht ne themi të identifikohen të gjendën autorët, por në fakt në këto raste duhet të identifikuar dhe gjetur porosin. Pra kush është ai që ka dhënë porosinë dhe pastaj që shkojmë te pjesa kanë dhe një hasmëri të vjetër, më së mbajmën tonë diku nga viti 99. Disha ata persona ka ndalë nga burgu, që kanë qenë në këtë histori, pra histori e ndodhë shekullin e kaluar. Mund të jetë edhe një hesap hakmarje, validi fare me këto. Ata ka ndalë nga burgu, thashe njëherë, aty ka shumë detaje për të dhënë, po që të mos kalojte një procedim tjetër i prokurorisë Elbasanit, po e lëmë prokurorin të radhë, të meret ajo, po e lëmë kone dur, dhe urojmë që ata ta gjenë, thashe njëherë, po nuk ndërprej zinxhiri i vrasjeve, ty do të ndodhë vrasja tjetër. Edhe vetëm pak minuta edhe për këtë, sepse më përmënde 4 grupe, më herët një tjetër bisedë më ke thonë që gjërat kanë ndryshuar në Elbasan, nuk janë thjesht grupet e vjetra, janë të rinjë që po sfidojnë, po kryojnë grupet të reja, janë më të egrë ndoshta, po janë duke fituar përvoj, janë me eksperiencën e të vjetërve, më ke renditur një sërë faktesh që të shojnë ndoshta në të loj panorame që po shojnë aktualisht. Sa grupe besohet jenë qarkullim në Elbasan nga këtë të rejat? Janë vetëm dy apo mund të jenë shumë? Jo, nuk ka lidhjet jenë vetëm dy grupe. Kemi parasysh që ne kemi grupe kriminale sot që veprojnë brenda territorit Shqipëris, kemi grupe kriminale që veprojnë jashtë territorit Shqipëris, dhe kemi grupe kriminale që veprojnë edhe brenda dhe jashtë territorit Shqipëris. Pra, i kemi të treja skema. Atër, grupe të reja që janë Elbasan, janë kërësisht grupe të cilët
kanë vepruar jashtë territorit Shqipëris, pra bazën e të ardhurave të tyre, e kanë kryesisht burimin, e kanë nga narkotikët, kryesisht kokaina, Elbasani ka qenë shumë i më përpara një qendër e rëndësishme trafikut të heroinës, tashmë është kokaina. Kokaina dihet që sjell shumë para dhe këto grupe janë fuqizuar për një kohë të shkurtër shumë shpejt. Dhe janë fuqizuar aq shumë sa ato nuk qëndrojnë fare në Elbasan, por kanë aq para në dispozicion sa ata paguajnë për të mbaruar esapet e tyre, konflikte që nisin jashtë territorit të Shqipërisë, por që në Elbasan ne mbledhim kufomat. Pra, kemi nga të tre skema. Sa grupe janë sot në Elbasan? Policia ka një database të vetin, të skeduar. Unë kam një database timi, pra që kohë sa unë ndjek. Në Elbasan kemi grupe që kanë... Të përkon database të vetin? Nuk e di, policia më të aketë më të... si them, sepse është punë e përditshme policisë. Më të merren vetëm me Elbasanin, në gjithë territorin e Shqipërisë. Por më rezulton që në Elbasan ka grupe që kanë më shumë se dy dekada që veprojnë, ka dhe grupet e reja të cilat po veprojnë vitet e fundit. Skenari i ngjarjeve e i vrasjeve në Elbasan është intensifikuar sidomos nga 2018-a e këtij. Fillojnë 2016, por në 2018 kur u futën grupet e reja, ato ishin shumë të ashpra, shumë të dhunshme, sepse fuqia monetare e tyre është shumë e madhe. Dhe ata kanë shumë kollaj të gjejnë vrasës me pagesë dhe deri tani është dashur që disa nga njerëzit që janë si të më janë thyër, gjatë fazës e timore, t'ilë ka qenë vrasë më pages, kam folur, ma di aktualisht pritën të vinë nga jashtë dy vrasës tjerë me pages që kam bërë vrasje në Elbasan. Pra janë të arrestuar jashtë teritorit të Shqipërisë dhe pritët të ekstradohen dhe spaku, minimalisht i marë në pyutje e qati ku ota ndodhe, në Greqi ka qenë vrasë më pages që kam bërë vrasje në Elbasan dhe ndodhen të arrestuar për krimet tjera jashtë teritorit të Shqipërisë. Por janë të provuar tashmë me prova shkencore me kampionin ADN-s që është gjetur në vendin e ngjarjes, se ata janë vrasës të cilët kanë vepruar në qytetin e Elbasanit. Pra, shikoni, kemi vrasës tash një herë që kemi në burg, kemi vrasës që kemi aktivitet, kemi vrasës të cilët ndodhen në burg jashtë Shqipërisë, ndodhen në Greqi apo në Itali. Një vrasës i fundit që kishte kryer krimin në Elbasan nuk kap në Gjermani para 2 javësh. Pra, është zgjeruar shumë harta aktiviteti apo si them territori ku ata veprojnë. Edhe pse në fakt zona e tyre origjinës ku ata banojnë, ku ata kanë ushtarët, pra ku ata rekrutojnë ushtarët, sigurisht edhe zona kryesore e provincës ngjelet Elbasani. Dhe ata janë të pozicionuar. Sot aktualisht janë të paktën në Elbasan aktivitet, janë të paktën 6 grupe, si mbas të dhënave që ka policion, po i referojmë dhe të dhënave që kanë dhënë agjensitë e huajtë zbatimit ligjit. Janë do mësdo shmërisht të kundështarë me njëri tjetërën, kur flasën jo, që 6 grupe, apo se cili shë teritorin ose pjesë në vetë pa e kërë në pjesë tjetërë? Aty interesante është që grupet janë, dhe po hënë, njëri ka kundështarë tjetëri, dhe përpikjen gjatë sej luftit kryojnë aleatës. Pra të kenë aleat që të fuqizohen dhe të dëmtojnë kundështarin. Por nuk ka arritur deri tani asnjëherë që të bëhen të azom tre, do të ngjelen vetëm dy palë. Tre të bëni një krah dhe tre në krahun tjetër. Kjo nuk ka ndodhur. Sepse aktiviteti i tyre nuk është i njëjtë, interesat e tyre nuk janë të njëjta. Kemi Elbasanin ka dhe gjë tjetër. Ka grupe me përbërje fisnore, të cilat janë grupet më jetë gjata deri tani. Normal se ata as bëjnë bashkëpunëtor të policisë, as e shesin një tjetrin, është ajo karakteristika për grupet shqiptare. Çapjet kanë qenë kryesisht për bërë fisnore, pra ne ka patur një gjithësia që të madhe. Ka grupet tjera të cilat kanë përbërje shëqërore, janë kryesisht grupë shokësh, nuk janë fisë, pra janë grupë shokësh, të cilat situata i ka quar në formimin e mund të ke njësur fillimisht duke marrë me krimet vogla, pastaj me shpëndarje të lëndve narkotike, dhe në fund kam përfunduar një organizat edhe për të rritur aktivitetin e vetë, po edhe për të mbrojtur nga kundështari. Dhe ndalim dhe flasim pak të avioni i radhës, ta i që ka rënë në Vermosh, ditën e djeshme, ose është ullur në Vermosh, me dhe akoma e pa qartë se çfarë ka ndodhur, kam Simon Shkrelin lidhje drejt për të marrë detajet më të fundit. Simon, përshëndes. Përshëndetje, Juli. Përshëndetje, çfarë ke mundur të mësosh, a ka ndonjë të re? Të zhvërtetuar diçka, shkuptuar diçka, çfarë ka ndodhur?
Po mendoj se e kanë zgjidhur situatën, duke qenë se në periudhën e mbretërisë së Zogut këtu afër në Shkodër ka ekzistuar një aeroport që quhet aeroporti Grudës. Dhe siç duket kanë thënë me që ka një fushë të mirë atje në Vermosh, ta bëjmë edhe një aeroport në Vermosh. Dhe kjo duket ka qenë një traditë në zonë të papopulluar të atyre zonë. Pa pra, pa, bëjmë edhe një aeroplan, domethënë në cepin më të lartë, në skajin më të lartë veriorë të vendit. Dhe pastaj ta zgjidhim situatën. Deri tani kemi çdo gjë konfuze dhe të pasaktë. Duke qenë se ka pas një vonesë shumë të madhe të mbrojtjes, edhe të njoftimit të policisë, edhe të mbrojtjes së policisë, kemi disa dëshmi të banorëve të zonës, por edhe të bariut i cili e ka pikasur i pari që dyshon, sepse duke qenë se ka qenë edhe larg rreth 500 metra nga aeroplani, duke qenë se nuk e kanë lejuar të afrohet, ai është shprehur se ka së bashku me persona të tjerë ka qenë edhe një femër, e cila ka ardhur nga Foristrata, ndërkohë që për rreth 20-25 minuta ato kanë bërë largimin e atyre materialeve të cilat i kanë nxjerr nga aeroplani dhe i kanë futur në mjetin tip Foristrat dhe janë larguar në drejtim të Vermoshit. Kujtojmë këtu se është një zonë malore dhe në drejtim të Vermoshit ka degëzime dhe ka rrugë të mjaftueshme të cilat mund të shmangin dhe mund të zhdukin edhe gjurmët, përveç faktit se kemi një vonesë të madhe të njoftimit të policisë, por edhe të njoftimit edhe të mbritjes së policisë në vendin ngjarjes, së cilës jashtë dashur rreth 3 orë që të mbrin në vend ngjarje. Për 3 orë kanë mundur të kryejnë gjithçfarë kanë dashur dhe të jenë larguar. Ndërkohë Simon më thua, ka filluar ekspertiza, pra janë marrë gjurmë brenda mjetit fluturues. Çfarë është arritur të zbulohet? Ka policia ndonjë lloj? Nuk është gjetur asgjë, është ka ndonjë lloj ideje policia se cilët janë personat që kanë qenë në bord? Të huaj shqiptar. Jo, nga ana policisë, pra, paktën nga burime që unë kam, dyshohet, por po punohet me kolegët e tyre edhe në Kosovë, por edhe në Maltëzi. Kemi të bëjmë me dy persona cilët dyshohet se janë të skeduar që bëjnë, por që nuk janë arritur as nga kolegët, nga homologët e tyre, qoftë në Maltëzi, apo në Kosovë, apo dhe në Serbi që të bëjnë arrestimi i tyre, janë dy persona cilët njihen që pra njihen për aventurat e tyre në transportin e ndryshëm të lëndëve narkotike me mjetet e ndryshme fluturuese, siç është edhe ky rasti. Kujtojmë këtu sepse aeroplanet të tillë në Mal, duke qenë se është edhe zonë kufitare, dyshohet se ka nga Malizi dhe është ulur aty për shkak se në Maltëzi nuk ekzistojnë radaret të cilët mund t'i kontrollojnë për shkak edhe të bombardimeve të NATO-s të vitit 99, ato nuk janë riparuar pra radaret ushtarak, pa çka se aeroplanet e tillë fluturojnë shumë poshtë dhe radaret ushtarak kapin mbi 3000 metra në lartësi. Por ndërkohë ata kanë pasur kohën e mjaftueshme. Simon, jo, po mendoja se po ka dhe një pyetje tani Hoxha, po doja të jo vetëm një çast lutem, doja vetëm të më sqaroje edhe këtë pikë. Çfarë thot policia në momentin që se mund ngrihet dyshimi që kanë dashur ulën Malzi për shembull? Për fakti që janë marrë me një Foristrat, pra dikush i ka pritur, dikush ka qenë në dieni, do thotë që destinacionin e kishin të qartë që e kishin për Shqipëri apo jo? Destinacionin e kishin të qartë që janë në Shqipëri, vetë ulja, vetë fakti që janë ulur në cepin e skajin më verjor të vendit në fushën e Velipojes, që është pjesa fundore dhe pastaj fillojnë bjeshket që janë edhe parqe nacionale në zonën në territorin e Malizi, pjesë e cila pyet edhe shfrytëzohen edhe nga banorët e Vermoshit, duke qenë se është zonë e afërt dhe zonë kufitare, por që nuk pengohen. Është një zonë ku juli që ta bëjmë të qartë edhe për ata që na dëgjojnë, edhe në periudhën e komunizmit, nga kjo zonë kanë emigruar njerëzit banorët e Vermoshit në mënyrën më të lehtë, duke qenë se shumë e vështirë edhe që të kontrollohet për shkak të terrenit të vështirë, sidomos gjatë dimrit, për shkak të borës, por sidomos edhe gjatë verës për shkak të dëndësisë së pyllit. Por që janë edhe pyje që shfrytëzohen qoftë nga ato të cilët bëjnë transportimin dhe shitjen tregtimin e druve, pra ka edhe mundësi, janë bjesh të cilat lehtësisht mund të kenë akses edhe me mjetet të larta. Ka një pyetje tan Hoxha. Por duke qenë se është një zonë e papopulluar. Po. Simon, ti the pak më parë se janë dy persona të identifikuar të cilët merren me këtë lloj trafiku dhe që më gjejnë ose përdorin alternativa spektakolare për ta bërë këtë gjë. Aventureske. Ndërkohë, nga intervistat që kam dëgjuar aty apo dëshmitë e banorëve të zonës, përfshir Barinc,
kryeplaku, ku diun, është thënë që persona të cilët kanë qenë në avion, kanë folur shqip me ta dhe nuk kanë folur me dialekt. Pra, me dialektin e zonës Veriu. Do të thotë që ata nuk janë të zonës së Kelmendit, asë zonës Duka Gjinit, asë zonës Shkodrës. Çfarë elementës ka deri tani? Ta saktësojmë tani. Personat të cilët kanë qenë në aeroplan, kanë folur shqip. Janë personat të cilët janë personat të cilët dyshohet se janë të komësisë boshnjake, ose pra janë malazez, janë nga zona Mali i Zi dhe nga zona Novi Pazarit, në Serbi janë të komësi boshnjake, me përkatësi kombëtare boshnjake, por që e njohin edhe gjuhën shqipe, prandaj barit kanë thënë që nuk janë nga zonat tona, pra nuk janë nga zona Veriut, pra nuk janë malësor. Personat të cilët kanë ardhur me foristrat kanë folur në standard, në letrare, dhe kjo ka qenë ajo që i ka hutuar të mishtu barin dhe kanë dyshuar se mos janë policia. Shto këtu dhe foristratën e bardh, ku policit e kufirit kryesisht përdorin, pra sidomos kjo zonë, policia kufirit ka mjetin e tyre, një mjet dhe 2-3 mjetet tjera, por që mjetin kryesore ka një Land Rover të bardh, por dhe mjetet tjera të cilët janë dhurat për policinë e kufirit të cilët edhe ato janë të bardha, dhe prandaj kanë bërë këtë lloj lidhje, duke folur në të folurin e zonës, të pa identifikuar dhe pa njohur për banorët. Interesante sikur të Land Roveri policisë ai që i ka marrë pastaj. Pran në burimet prandaj dhe nuk i kanë lejuar që të afrohen. Banorët, duke qenë se është një zonë që nuk ka mjete komunikimi, është e vështirë, banorët e Vërmoshit furnizohen me internet dhe vetëm nga shtëpitë mund të flasin me internet dhe me disa telefona Nokia 3310 të vjetra, të cilët kanë të modifikuar edhe një antenë tjetër, pra përdoren pothuajse si telefona shtëpie, telefona fiks, pra janë këto të cilat i kanë mundësitë komunikimi. Shto këtu se zona është rreth 800 metra nga kufiri me Malin e Zi. Dhe çdo gjë ka qenë e shpejt, themi kështu e shpejt, koha mjaftueshme për ta, duke qenë se ata e kanë përveç policisë së kufirit, e cila ndodhet në pikën e kalimit kufitar bashkimi që është rreth 5 kilometra, afërsisht 5 kilometra ose pak më shumë se 5 kilometra nga vendi i ngjarjes, të cilët janë policë, pra që punojnë në doganën bashkim, patrulla tjera nuk ka përveç edhe policit zonës i cili ka gjithë njësinë administrative të Kelmendit. Shto këtu pjesa e Vërmoshit që është pothuajse e shpopulluar nga banorët, e kanë gjetur të mjaftueshme në komunikim me homologët e tyre dhe në bazë të hetimeve me homologët e tyre malazez, të cilët kanë këto dyshime, por këta dy personat të cilët nuk janë, njëri është dyshohet që është nga Plava, me përkatësi boshnjake, dhe tjetri nga Novi Pazari, por që ende nuk kanë arritur që të bëjnë të mishtu të zënë me preshë në duar. Simon, do të bëjë edhe i pyetje tjetër. Gjatë sa i vere dhe fillim vjeshte, a ka patur aksion e policisë Shkodrës në zonën e Vërmoshit për të goditur si përfaqet kultivuara me kanabis, dhe a janë gjetur parcelat të kultivuara me kanabis, sepse kjo do na jepte gjurmën se ka ardhur avioni aty. Është gjetur një parcel në pikrisht në afërsit kësaj zone, janë arrestuar disa persona, janë shoqëruar edhe disa të tjerë. Kujtojmë këtu tani se zona Vërmoshit, pjesa e Kelmendit, themi kështu, pjesa e përmi Selsë, pra nga zona e Selsë, Gropa Selsë, Lepush dhe Vërmosh, nuk kanë qenë shumë të përshtatshme për të mbjellë kanabis. Dhe nuk është provuar, siç duket, ardhja e varieteteve të reja në këtë zonë këtë vit ka bërë që të mbillen hashash në këtë zona. Por këto janë edhe zonat të cilat përdoren dhe shfrytëzohen shumë nga barindë, të cilët kanë bjeshkët e tyre, pra fshatët ndryshëm kanë bjeshkë. Por duke u paksuar edhe barin, duke u paksuar edhe frekventimi, duke u paksuar edhe shfrytëzimi i pyjeve, duket se kultivuesit e kanabisit e kanë shfrytëzuar këtë moment, çka ka bërë që të gjendet një parcel në afërsi të kësaj zone, e cila është zgjesuar, të paktën nga informacionet nga policia. Në pjesën tjetër të Vërmoshit, nuk kemi pasur informacione se janë gjetur, ose pjesë tjetër, pra flasim gjithmonë për Vërmosh dhe Lepush, pra këtë
këto bjeshk, pra bjeshtet e Vermoshit dhe Lëpushës, nuk ka pasur, pra nuk janë konstatuar deri tani lëndë narkotike ose kultivuara parcela me kanabis. Në pjesën tjetër të mëposhme të zonës së Kelmendit, nuk ka, por është zonë e cila shfrytëzohet për trafik, pra për transport. Kujtojmë të Tamarën, pjesa e luginës e Cemit, shfrytëzohet për transport, pra të rinjt, personat të fuqishëm, përdoren si mushka për të transportuar nga zona Shqipërisë në drejtim të malit të zi kanabisin, pra me kra në teritorin e malit të zi, duke qënë se është një zonë malore, shkëmbore, është shumë e vështirë për të monitoruar, të themi shtu, dhe për të kontroluar nga ana e policisë. Po kështu edhe pjesa e zonës Vërmoshit dhe Bjeshkës, kujtojmë të vetëm gjatë vitit të kaluar në zonën e Plavës dhe të Gucizë, nga ana policisë e malit të zi janë sekvestruar, pra gjatë vitit 2020, pra dhe 2021, fillimit 2021, janë sekvestruar rreth 3.000 kg lënd narkotike kanabis sativa, të cilet janë transportuar, sepse është teren shumë i lehtë, pavarësisht lartësisë së bjeshkëve, bjeshkët e Vërmoshit janë shumë të lehta për të ecë. Nuk janë si bjeshkët e Dugazinit, janë bjeshkët e buta, janë bjeshkët të mira. E kuptoj, është teren që mund përdoret edhe për aktivitetet tjera kriminale? Beson se mund të shfrytëzohet tani? Jo, vazhdojmë në bashkëbisedim me që jemi të tre. Kemi bërë edhe pista aeroplanash, përdoret për gjithçka. Atë, duke pa të parasysh për masat e avionit të dieshëm. Ajo që bën më, si themi, intriguese historinë, është fakti që Samiri kanë fshehur të dhënat e avionit. Pra, ende nuk është saktësuar që nga vjen avioni. Ku që përket kjo avion. Ku që përket, pra, kjo është avion. Pra, ndryshe nga avionët që kanë rënë në Shqipëri, po i që e kanë rënë, sepse në fakt ata nuk kanë arritur do të ngrihen. Praktikë. Po ne kemi sjellë raste dhe këtu, më dje sot, po nëse kujton zëra të rastin e, ku aty nuk kanë rënë, sepse është pistë, është asfalt. Është ajo pista. Dhe në Vermosh ka një brënda më fshatë, po ata si duket janë shpangur dëshmitarve, këtu, mire kam, dëshmitarve në fshat. Ka dhe i mundësi, ka dhe i pistë brënda fshat. Po sepse është rruga dhe këtë loja avioni nuk ka nevoj për i pistë gjatë. Është një rrugë e drejtë është brënda në fshat. Dhe ata mund të apërdorin atë edhe për të ullë në fshat. E kuptoj. Është një zonë të cilën e njofë herët dhe është një zonë vërtet shumë interesante, shumë e vështirë. Shko, policia aty mund këtë shkuar me 2 orës e 3 orë nesë. Është rruga e tjerë. E Bërdëlecit, nga qafa Bërdëlecit, do verë atë ku ka ndodhë, është shumë larë kërë policinë të ndjekatë. Ma di, lajmi parë që ka marë dje, në telefon, më është thonë që ka rënë një helikopter. Dhe gjë parë që kam bërë, kam pyetur njërës që njofë në repartin helikopterve që ka Shqipëria, dhe më kanë thënë që në ajër kemi vetëm një helikopter. Dhe kjo helikopter është nisë për skrapar, për të marë një të sëmur, e ka marë dhe është në ajër duke ardhë për në Tiranë. Pra, ne nuk kemi helikopterë. Nërko, Shqipëria ka dhe kompani private helikopterësh. U interesova dhe të kata. Dhe ata më thanë që helikopterin, sepse ata e kam pilotin e huaj. Dhe më thanë që helikopterin e kemi në hangari, nuk ka lëvizur. Êshtë në periferi Tiranës dhe hangari i kompanis private të helikopterëve. Më vonë e dhe informacioni që është avion. Dhe fakti që avioni nuk ka farë asë një oftim nga ka ardhë. Nuk ka asë një loj të dhëne. Pra asë një loj adrese. Një shikoni dhe bishtit i që është i lyrë me të kuqe atje, sepse aty shënohen ato të dhënat, të regon fare qarë që personat që kanë përdorë avionin janë kujdesur që të mos identifikohen shpejt. Sigurisht që aji avion nuk do një ullë dhe në Livadë. Unë e kam partë ullë në gropën e Qajupit, o në fushën e Qajupit. Letësisht të ullë shenë, për shumë, Guido Andrea Guidi, piloti pensionist italian, që u kap në Ishëm, ka qenë ullej dhe në Qajup, dhe ati s'kishte val, e njëta val celulari flasë. Dhe në rasti konkret, unë, telefoni nuk e përdor do të në zonë, sepse aty punojnë kompanit e Malitzi. Pra, nëse ti nuk e mundësi të lidhesh me një nga kompanit e Malitzi, ose Roaming me to, ti nuk e përdor do të telefoni dhe... Banorat aty përdorin... Ma marë një Simonin lidhje, se po da pjusim dhe për diçka tjetër. Përdorin kryesisht telefonat Malitzi. E para, e dyta, besoj dhe këtu do t'ja bëjë dhe pyte edhe Simonit. A ka informacione që kjo avion mund t'i të ullër dhe her tjetër? Êshtë fakt që avion... Të pra dojat pyte, banor dhe zonës, shfarë të unë kam parë, avion të tjesh fluturojnë ose ullër? Avioni Ishmit ka rënë në 15 shtatorë, pra është faza e korjes, se kanabisit dhe e përpunimit. Pra tani ka prodhim, dhe ata prendaj kanë ardhë. Por kjo avion ka një gjë, kjo ka nga të dhëna që kam bledhurun, kjo avion Piper, është një model
PA18 ose 22. Dhe ky ka një peshë, pra, fuqi mbajtëse deri në 408 kg. Po te kjo 408 kg-shi është edhe sasia e karburantit që ai përdor, edhe njerëzit që janë brenda, edhe piloti që është brenda, pra nuk të tjera që mund të jenë. Ky maksimumi mund të mbajë diku te 200 kg. 200-250. Kaq merrte edhe ai që ra nishëm për 200 kg qarrë. Më fal, ai divjakës ishte më i madh i Giorgio Reformatus. Por kjo bën dhe këtu bashkohem me atë që tha Simoni pak më parë, sepse këtë sasi ti mund ta nxjerrësh me dy mushka. Në jug të Shqipërisë, në Konispol, apo në Leskovit, pra, që mund të qenë, mund të qenë diçka tjetër? Aq mban një mush. Mund të ketë transporta të tjera që kryen. Sigurisht në këtë zonë, këtë e tha dhe pak më parë Simoni, njerëzit thaj ose të rinjtë zonës janë kthyer në mushka vet, sepse mbajnë 30 kg në shpinë ose 40 kg, e kalojnë në pjesën e Malizi, e di Malizi ka një turizëm të jashtëzakonshëm dhe prandaj duhet produkti atje. Klima atje nuk është e favorizuar, edhe pse ata kanë filluar ta mbjellin atje. Edhe në malësi tona më përpara nuk ka qenë i mbjell, por me varietetet e reja që kanë dalë, nuk 6 mujorshi nuk bëhej mirë në Dukagjin, në Lek Bibaj Tropojës apo në Kelmen, sepse nuk kishte shumë diell. Por farat e reja, ato 3 mujorshet apo 2 mujorshet, aty janë 60 ditë diell. Të mjaftueshme për ta pjekur. O xha, më thuaj diçka se Simoni tha pak më parë që radarët e Malit të Zi nuk punojnë që nga bombardimet e NATO-s në 99. Jo nga bombardimet e NATO-s. Nuk ka rëndësi, nuk punojnë. E tha qartë Simoni nga koha kur Mali i Zi ka hyrë në NATO. Që kur ka hyrë në NATO, dakor. Ne vetë, ne kemi radar për këtë zonë? Edhe jo, ne nuk kemi radar për fluturime poshtë 3000 metrave, prandaj edhe ato avionët Piper janë të dalin pa problem. Hapësira ajrore e Shqipërisë monitorohet 15 ditë nga forcat ajrore greke dhe 15 ditë në muaj nga forcat ajrore italiane. Nuk e di Malin e Zi, cili vend të NATO-s ja ka lënë, sepse edhe Mali i Zi ka të njëjtin problem si ne, nuk ka aviacion ushtarak, dhe besoj baza avianos që është shumë afër me Malin e Zi, duhet bëjë dhe monitorimin, por fluturimet që monitorohen janë kryesisht me 3000 metra. Ky lloj avioni, me sa folon, dhe keni parasysh, aty ka male që janë 2000 metra. Pra ky lloj avioni ja ul kapacitetin e peshës që mund të transportojë edhe fakti që është po fluturon në lartësi të mëdha. Dhe kjo ndikon në uljen e peshës. Por thash një herë, fakti që personat që kanë folur aty dhe komunikimi me ta dëshmojnë që nuk janë pjesëtar të zonës. Pra nuk janë banorë. Ata që kanë ardhur me Foristrat. Jo, ishte shumë interesant pjesa që ta është thuajse e njëjta Foristrat që përdor policia, e dyta, një Land Rover i bardhë. Po, banorët e zonës njohin shumë mirë se çfarë është Land Roverat e policisë. Ato janë të kufirit. Land Roveri që pam në ngjarjen e ishull Lezhës, është identik. Ai është Land Roveri që ka dhe zona e Malsisë së Madhe për kufirin. Ato janë makina që kanë për kufirin. Por çfarë desha të them? E kemi pra, më Simonin, ma konfirmoni pak. Çfarë desha të them tjetër tek kjo histori? Pra, si është e mundur? Si është e mundur që mira, po e pranojmë që avioni ka pasur një avari dhe shulur. Po Foristrada çfarë bën aty? Po pra, prandaj s'është rastësi, prandaj. Atëherë sepse deklarata e sot me policisë sot, ne gjetëm avionin, nuk gjetëm asnjë shenjë dalluse, kujt i përket avioni dhe nga vjen, dhe nuk gjetëm asnjë element brenda për të provuar që avioni ka ardhur për transport lëndësh narkotike. Atëherë, a mund të thonë pse i priste një Foristrada aty? Pra, avioni ka ardhur aty për të ngarkuar dhe dëshmitarët e pranojnë këtë gjë. Aty është punuar më shumë se një gjysmëore, thonë dëshmitarët, për ta ngarkuar avionin, pas për ta shkarkuar avionin. 5 minuta. Pra, për ta ngarkuar. Por ama dëshmitarët në ngjarje kanë parë fare mirë dhe çfarë makine i ka pritur dhe kanë shumë qartë edhe identifikimin. Dhe në rast se thellohet hetimi, po Simoni tha pak më parë. Nga ka kaluar apo jo? Simoni tha pak më parë. Nëse ka kalu kufirin. Dhe thash unë e njoh mirë atë zonë, se kam lëvizur shumë në atë zonë, pa u bërë rruga asfalti siç është sot, ku ka qenë shumë e vështirë. Dhe një nga pikat ku mund të hyje më kollaj në Shqipëri ka qenë pika e kalimit kufitar me që na ndanë me Gucin, sepse rruga ishte shumë e vështirë dhe derisa dilje në bajzë Shkodrës, pra rruga ishte shumë e vështirë. Po dhe kontrolli ishte shumë i pakt, sepse ishte një zonë e thellë. Por sot që rruga është asfaltuar, janë hapur ti ke mundësinë dhe të dalësh në Tuz shpejt, pra të kalosh përmi doganës, dhe të dalësh në drejtim të Koplikut, por nga ana tjetër, aty ka rrugë malore, rrugë që janë përdorë për shfrytëzimin e pyjeve, rrugë që i kanë përdorë barin dhe mjetet që përdoren sot Foristradat, e kanë letësisht
të depërtushim kufirin. Fakti që a është kapur shumë afur kufirit, 800 metra, thonë ato në via jurore, Foristrada mund këtë levizur brënda teritori shqiptar, dhe këto nuk e ka verifikuar policia akoma, por mund këtë kaluar kufirin për mjetë kufirit gjelbërt, aty dhe tjetë edhur në krau... Ke ndo një ide se qëfar linja shërflojnë në këto zona, në veri? Linja trafiku flasë. Thashe njërë, në këto kohë në jemi fix në fazën kur kanabisi është korrë dhe është në përponim dhe është gati për të trafikuar. Ajo deklarata që tha Ministri Brendshëm para pak ditësh, që italianë nuk kanë kapur asnjë gomone, tha deri tani, po kjo s'do thotë gjë, ja, s'ka pun gomone, ne, por në avionë. Në avionë. Pra, nuk kanë kapur gomone se s'ka pat nevoj për gomone. Gomone të dyshojmë tani deri në dhjetorënë, që është pjesa e prodhimit të ri që sa po ka ardhur. Por, thashe e kjerë, në atë zonë, vërtet ka patur trafik apo kontraband, kërësisht të bërë, ma di ka dhe trafik klandestinësh, shumë, por të bërë me kafsh ose të bërë me të rinjë të cilët e marrin kanabis në shpinë, dhe janë kapur shumë rastet tila. Nuk di, e kemi Simonin në linjë? Jo, pra kemi humbur lidhjen me Simonin, se doja ta pyesë edhe unë për këto pjesë. Unë mendoj që kjo ngjarje, është shumë rëndësishme për të hetuar, thashë njëherë, dhe hetimi për mua në momenti kur ti nuk identifikon dot avionin, gjithë që ti do ta marrësh, sepse ai ka ardhur nga diku, dhe pra diku në inventar mungon ai avion, nis nga fakti, kush kultivon kanabis në atë zonë, dhe aty si vjet ka patur kanabis, dhe nga ta duhet gjesh cila është kontakt e tyre për të qorë kanabisin në Maltëzi. Pra, ne kemi gjurëm nga ku të gjejmë ujkun. Kemi gjurëm shumë të madhe. Për më do, që që rasi avionit, thashe një, ne tashme në është bërë normale fakti që avionit, dhe ne kapim avion që në bijen, nuk kemi kapur avion që ullën e ngrien. Mirë, tani, edhe një për pak minuta ko kemi në fakt e kemi të i kaluar limitin. Të lutëm, më thej që nga kësjel disa gjyra interesante që lidhen me Pandora Papers, skandalin e math të parajsave fiskale ose offshore, ku përfshien naturisht edhe shqiptar, ka dal me emri nga kompanit shqiptare, flitet se janë edhe 13 të tjera, flitet gjithashtu se është edhe një politikani, arreth 600 gazetari investigativ që janë duke zbardhur miliona e miliona faqe të skedarve që ka dal nga nuk dihet nga, sepse nuk jepet burimi asnjëherë, por që lidhet me të dhëna të personajëve të fuqishëm në botë të cilët kanë investuar në parajsa fiskale. Shumë shkurt, për qarë bërë të fjalë? Se në orën 13 do të kemi një panel për të qështja. Pjesa e ndërkomtare historisë është shumë e madhe, nuk është pjesa që na interesonë shumë. Ne na interesonë këj gjirizi jonë që kemi. Dhe shofë që vëmëndja e spëstuar shumë duke marrë me një kompani biznes edhe një biznes. Dhe me mbesën e grosti, që ka vajtur historia. Duke patur parasur që farë ndodhe me Panama Papers, pra ku përmëndja emri një biznesmeni, në atë ko, një mund në mbaj mëndë si traktar miljet nga fundi i viteve 90, fillimi i viteve 2000, pa ti doli emri dhe pastaj unë dërpre, a i kishte lidhje me ishtë drejtues lartë të vëndit në atë ko, dhe unë dërpre nuk o morë më një emrabë. Ndërkohë që në Panama Papers, po të futë është sot në të dhe në të deli emri një shqiptari, i cili ka lidhje me Panaman, ka lidhje me Kolumbin, ka lidhje me Meksikën, dhe që e ka adresën e banimi në Quebec, Kanada. Ndërkohë të rasti Shqipërisë, qëfar është rasti Shqipërisë si të mos humbin ko? Këto fotografi janë bërë në Prizren në datën 24 dhjetor të vitit 2013. Hape si foto që duket më qartë? Po, është dhe një foto tjetër, se mund të aty duket më qartë. është dhe një foto tjetër vesaj, që kam njësë më mbrapa. Gjiknurin, shofun? Atere, këtu jemi në Prizren, në 24 dhjetor të vitit 2013. Sa ka ardhë në pushtet qeveria Majoranca e Majtë, Partia Socialiste dhe Levizia Socialiste për Integrim. Dhe në qytetin Prizrenit, ja kjo është duket vëndi kërë është bërë, sepse u quajtë dhe si një investim patriotik, sepse po lithe Shqipërinë në Malinezi, dhe qëfar do të thoshe kjo? Do të thoshe që gjatë kohës që hidrocentralet që punojnë me ujtë Shqipërinë së prodhojnë energji, Kosova mund të fikte termokosin e vetë që punojnë me qëmyrë guri. Dhe në momentin që Shqipëria ka nevoj për energji, sepse janë tharë liqenet, si që imi në këtë fazë, atërë termokosi i Kosovës mund të afunizoj në të ndezi ato termocentralet e veta, dhe të në afunizoj neve me energji. Dhe kështë e qëllimi kësa linje, dhe prandaj qeveria Gjermane, në përjetë Bankës Gjermane për zhvillim, këm gulli në këtë investim. Dhe qëfar ndodhi? Në fillim ne e penguam, e fitoj një kompani kroate, ne e penguam, gjatë qeverisës partisë
demokratike në bashkëpunim me LSI-n, sepse ministrinë e kishte LSI-ja. Pastaj kur erdhi Partia Socialiste, prap operatorin e kishte LSI-ja. Të ose tën, të sistemit të transmetimit, mos gaboj. Dhe në fotot që nxorën aty, pra është dita kur është nënshkruar marrveshja për tenderin. Tenderi ishte ndarë në dy lote. Është loti në Kosovë, që ishte dhëm kompanisë kroate, dhe është loti një Shqipëri, që ju anullua kompanisë kroate nga PD-ja, edhe pse bërë presion Gjermania, dhe Banka Gjermane për Zhvillim, dhe kurirët e Partia Socialiste, ja dhanë kompanisë Boshnjake. Pra, unda 33.5 milion euro është investimi në Kosovë, dhe 29 milion euro është investimi në Shqipëri. Kjo është bërë, aty kini drejtorin, me sa dalojon, që ka qenë atë ko, është Angjëll Zeqo, kemi ministrin e Kosovës, ministri i Kosovës e ka për zhvillim ekonomik Fadil Ismaili, që është aty, është drejtori i kompanisë së energjetikës të Kosovës, sepse ata dy e kanë firmosur marrëveshjen. Tani, ç'a lidhje ka kjo me Pandora Papers? Sepse thashë njëherë, ne jemi marrë me atë fondin për 3.6 milion eurosh, që ka kaluar për llogaritje i kompanisë të regjistruar në Dubai, pra nga Vasil, nga Vasil Kalupi, ato i ka tërhequr Mbesa e Gruas. Shikoni, këto lek, këto para, që janë 13% e kontratës, e gjithë kontratës, nuk i ka marrë Vasil. Ti jemi të qartë dhe publiku ta këtë qartë. Sepse është e vërtet që gazetarës janë marrë me këtë punë, deri te Vasili kanë shkuar, sepse është shumë e vështirë të shkosh më tej, dhe prandaj paratë shkojnë këtu. Nuk është Vasili mbas sa historie. Mbas Vasili shihet një peshk i madh aty brenda. Pra, këto para, janë paguar rryshfet për pushtetarët të cilët kanë kaluar këtë kontratë. Dhe ka një element shumë interesant. Kompania e Vasilit që ka bërë këtë punë, është regjistruar një muaj para, se të bënde këta aktivitet. Kjo nga dyshim. Pra është bërë, apo sa fatë për dyshim. 30% që dhe faktë që është mbytur një maj para. Shuma me madhe, 3.6 milion euro, 1.5 milion euro. Është paguar para se të firmoset kontrata. Pse duhet paguat? Parapagim. Parapagim. Dhe tani, kjo kompani e vogël, e këti biznesmeni shqiptar, si ka mundësi që u jepë konsulencë dy kompanive që ka një aktivitet të gjerë në këtë fushë, që është dhe kompania kroate, që këmgullë të qeveria Gjermane, ta mërë ta jo, dhe kompania Boshnjake që ka punuar në shumë vëndet të Bashkimit Evropian. Pra, parë në këtë prizëm, këto para, dhe ajo që ka dalirë tani, dëshmon qartë se janë gjurëm të një korupcioni, por nuk në qojnë, nuk në kanë quar të ujku. Pra, ne nuk e kemi kapër ujkun akoma, ne kemi thjesht gjurëmën. Sigurisht që po të ndjekësh gjurëmët e kësa historie, do të qojnë të ujku. Ajo që duhet bëjnë autoritetet tonë, sot është të gjenë kush i ka marrë të para, nuk i ka marrë Vasili. Vasili i ka marrë komisionin për punën që ka bërë dhe kaqë. 13% e kontratës të linjës interkonjukcionit nuk e ka marrë aji. E ka marrë zyrtari që ka për tani. A e ka marrë këta që nëzorëm ne në lidhjen në sefët aty është dhe Vasfi falë dhe Vacil Kalupi është në atë ceremonia tje. Pra nuk është e aji nuk ndodhet aty. Ndodhet aty. Pra, qëfar të regon kjo? Kjo të regon që ne në duhet kush e ka marrë, kush është ministri kontratën e firmosën të drejtorët e i OSHE-s i Joni dhe i ndërmarës energjitiket Kosovës, ata kanë firmosur. Por, kush është mbra pasaj? Ku kanë shkuar ato para? Pra, kush i ka marrë ato para? Kush i ka marrë ato para? Kush është ministri, kreministri, apo politikani që ka marrë ato para? Kjo është gjëja që ne interesonë. Dhe sigurisht, kolegët tanë që janë marrë me të histori, dhe të tjerë po merë me të, deri këtu shkojnë, në duhet ajo pisa tjetër, që është shumë e vështirë ta lidhësh. Dhe që të mos përfundojmë si në historinë e Panama Papers, që nisi gjoja një tim dhe histori umbyll, pra në 2016, në rastin konkret, autoritetet tona kanë mundësin që të athresin biznesmenin që dela ty, apo dhe atë mbesën e gruas, dhe ti thonë të rego shokët, se nuk i ka marrë a jetërit. Pra, në qo se ka një penalitet për zotërinë në fjalë, është kjo pjesë, ku kanë shkuar ato para, kush fshihet mas ti personë? Pra, kompanit të tila nuk kryohen thjesht ma biznesmen që duan të shmangen taksave. Kjo gjë ndodhë në përndim. Në Shqipëri është e kundërt. Në Shqipëri të kompani bëhen për të fshirë politikanin e qeveritarve dhe të politikanve.
Hoxha, falemderit. Falemderit që ishte në ABC Live sot edhe për gjithë bisedën që më erdhan Hoxha.